Presidenti Trump takon homologun rus Putin, komentohet si jo serioz paralajmërimi i tij që Moska të mos ndërhyjë në zgjedhje. Zëvendës ndihmës sekretari amerikan i shtetit Matthew Palmer bën thirrje për qetësi në prag të zgjedhjeve në Shqipëri. Aleatët e Shteteve të Bashkuara kërkojnë shtensionimin e situatës me Iranin. Mirëmbrëma të nderuar teleshikues, mirë se vini në programin ditari të Zërit Amerikës. Unë jam Menada Zaimi. Në këtë emision do të flasim rreth intervistës që zëvendës ndihmës sekretari amerikan i shtetit Matthew Palmer dha për Zërin e Amerikës. Ai tha se Washingtoni pret që zgjedhjet vendore të zhvillohen në 30 qershor në Shqipëri dhe më pas mosmarrveshjet të shqyrtohen nga gjykata kushtetuese. Zoti Palmer bëri thirrje për shmangje të dhunës, duke shtuar se udhëheqësit e partive do të mbahen përgjegjës për dhunën e përkrahësve të tyre. Ndërkohë, presidenti i Shqipërisë, Ilir Meta, ripërsëriti sot se data kushtetuese e mbajtjes së zgjedhjeve vendore është 13 tetori, qëndrim ky ndryshe nga ai i ambasadës amerikane në Tiranë, delegacionit të Bashkimit Evropian si dhe zyrës së lartë të drejtuesit të OSBE-s, të cilët njohin 30 qershorin si datë të mbajtjes së zgjedhjeve vendore. Ata bën thirrje për një proces të qetë dhe pak të dhune. Qëndroni me ne. Presidenti amerikan Donald Trump i tha sot homologut të tij rus Vladimir Putin të mos përzihet në zgjedhjet amerikane, një koment ky që tingëlloi si paralajmërim jo serioz në dritën e skandali që çojnë në hetime 2 vjeçare të kontakteve të fushatës së tij me Kremlinin gjatë zgjedhjeve të vitit 2016. I pyetur nga gazetarët nëse do ta shtrojë këtë çështje gjatë takimit me presidentin Putin, presidenti Trump tha se natyrisht që po. Më pas ai u drejtua presidentit rus 2 herë duke thënë që të mos përzihej me zgjedhjet, çka u shoqërua me buzëqeshje nga zoti Putin. Të dy presidentët biseduan në periferi të takimit grupit të 20-shës që po mbahet në Osaka të Japonisë. Takimi i tyre i parë kokë më kokë që nga takimi i Helsinkit në qershorin e vitit kaluar. Marrëdhëniet ndërmjet dy vendeve u përkeqësuan pasi Rusia aneksoi Krimen në vitin 2014 dhe për shkak të mbështetjes që Moska i dha presidentit sirian Bashar al-Assad në luftën në Siri. Në një intervistë kohëve të fundit, presidenti Putin tha se marrëdhëniet ndërmjet Moskës dhe Washingtonit po përkeqësohen gjithnjë më shumë. Presidenti Trump ka kërkuar marrëdhënie më të mira me presidentin Putin për të trajtuar një mori çështjesh për fshirë synimin e tij për të frenuar ambicien bërthamore të Koresë së Veriut. Të premte atëse shumë i shohën me presidentin Putin dhe e kanë sulmuar për dështimin që ta përballë publikisht presidentin rus lidhur me ndërhyrjen ruse në zgjedhjet presidenciale amerikane të vitit 2016. Senati amerikan për mbrojtjen kombëtare parashikon një fond prej 750 miliardë dollarësh për Pentagonin dhe do të financojë të gjitha degët e forcave të armatosura. Projektligji mundson gjithashtu krijimin e forcës hapësinore sipas udhëzimeve të administratës Trump, iniciativë që lidhet me sigurinë kibernetike dhe parashikon një rritje pagash prej 3.1% për personelin ushtarak. Sipas projektligjit mbështetur nga të dyja palët, subjektet që bëjnë biznes me Korenë e Veriut do të ndalohen nga sistemi bankar amerikan. Sot Senati pritet votojë rreth një propozimi sipas të cilit presidenti Trump nënt e largimit senatorëve republikan të shtetit të Oregonit në një përpjekje kjo për të bllokuar një ligj që synon uljen e emetimit të gazit karbonik. Ndërkohë, qindra vet u mblodhen në mbështetje të 11 ligjvënësve republikan përpara godinës Kongresit. Udhëheqësi demokrat i Senatit u shpreh shqetësuar lidhur me situatën e krijuar. Senatorët republikan kanë njoftuar se do të kthehen vetëm në rast se propozimi votohet me referendum. Sesioni legjislativ përfundon të dielën dhe demokratët kanë vetëm disa ditë kohë për të bindur republikanët të kthehen. Në këto rrethana duket e pamundur që të miratohet projektligji, nga ana tjetër më shumë se 100 projektligje kanë mbetur peng i kësaj situate të krijuar. Në prag të zgjedhjeve të kontestuara vendore në Shqipëri, një diplomat i lartë amerikan i tha Zërit Amerikës se pritshmëria e Washingtonit është që zgjedhjet të zhvillohen në 30 qershor dhe më pas mosmarrveshjet të zgjidhen në gjykatën kushtetuese.
Zëvendës në ndihmës sekretari i Shtetit për Europën, Matthew Palmer, bëri thirrje për shmangje të dhunës më 30 qershor, duke shtuar se udhëheqësit e partive do të mbahen përgjegjës për dhunën e përkrahësve të tyre. Me zotin Palmer bisedoi shefi intervistë. Le të filloj me lajmin e fundit. Presidenti Meta shpalli datën e re të zgjedhjeve vendore 13 tetor. Kryeministri Rama ka ngul për 30 qershorit. Cili the elections be postponed? We expect the elections to go forward on. Ne presim që zgjedhjet të zhvillohen në 30 qershor. Presim që ato të zhvillohen në mënyrë të qetë dhe transparente. Pas zgjedhjeve do të formohet gjykata kushtetuese dhe presim që mosmarrëveshjet për kohën e zhvillimit të zgjedhjeve të zgjidhen përmes institucioneve të vendit. Through Albanian institutions. What legitimacy will such elections have? Çfarë legitimiteti do të kenë këto zgjedhje ndërsa në gjysmën e bashkimit do të ketë vetëm një kandidat dhe votuesit nuk do të kenë alternativë për të zgjedhur? Basically, people are going to have no choice. Listen, it's certainly less than ideal that there's a local election. Është një situatë më pak se ideale që zgjedhjet vendore të zhvillohen pa pjesëmarrjen e opozitës, por kjo nuk do të thotë që zgjedhjet në vetvete nuk janë të vlefshme. Njerëzit do të kenë mundësi të dalin për të votuar, për të shprehur mendimin e tyre. Askush nuk duhet i pengojë për këtë. Njerëzit që duan të marrin pjesë, që duan të votojnë, duhet jenë të lirë ta bëjnë këtë. Të zgjedhurit duhet lejohen të fillojnë detyrën dhe të qeverisin. Ne do të kemi njerëzit tanë në terren, në kuadër të misionit vëzhgues të Odirit, por edhe në mënyrë të pavarur, me ekipe vëzhguesish të ambasadës, për të parë se si do të shkojnë gjërat. Ne shpresojmë që më 30 qershor gjithçka të jetë sa më qetë e në mënyrë paqësore. Peacefully and in as smooth a fashion as possible. A jeni shqetësuar nga mundësia e dhunës më 30 qershor? Absolutisht, dhe u bëjmë thirrje udhëheqësve të opozitës t'u bëjnë të qartë për krahasve të tyre që të mos ketë dhunë më 30 qershor, që askush të mos pengojë të drejtën e atyre që dëshirojnë të marrin pjesë në zgjedhje. Protestat paqësore janë pjesë e qeverisjes demokratike. Kjo është shumë normale. Ne e pamë më 21 qershor se opozita është plotësisht e aftë të paraqesë argumentet e veta në mënyrë paqësore, në një mënyrë që përputhet me praktika demokratike. Ne duam të shohim që edhe në 30 qershor ngjarjet të zhvillohen pa dhunë. Ne u bëjmë thirrje udhëheqësve të opozitës t'u bëjnë këtë të qartë për krahasve të tyre. In the past you have said that people, especially Më parë, ju keni thënë se udhëheqësit e opozitës duhet të mbajnë përgjegjësi nëse ka dhunë, se ata do të jenë personat përgjegjës për të. Ka patur njoftime në shtyp për dy udhëheqësit e dy partive kryesore të opozitës, PD dhe LSI, se nëse ka përpjekje me dhunë për të bllokuar zgjedhjet e së dielës, partitë e tyre do të rrezikonin të futeshin në listën e Shteteve të Bashkuara të organizatave që janë objekt sanksionesh nga Washingtoni. A ekziston një rrezik i tillë për to? Is there such a risk? Pengimi i zgjedhjeve mund të përbëjë bazë për të përjashtuar nga marrëdhëniet me Shtetet e Bashkuara. Përtej kësaj nuk mund të komentoj për situata hipotetike, por po, absolutisht është përgjegjësia e udhëheqësve të opozitës që në këto rrethana t'u bëjnë të qartë për krahasve të tyre se dhuna është një mjet i papranueshëm. Po ashtu duam të dëgjojmë të njëjtin gjë nga qeveria. Është një gjë që e kemi theksuar vazhdimisht. Kushdo në Shqipëri duhet ta dëgjojë qartë nga udhëheqësit e tyre, nga ata të cilët i mbështesin dhe presin udhëzime, ta dëgjojnë nga komuniteti ndërkombëtar, përfshirë Shtetet e Bashkuara. Është diçka që unë e kam theksuar disa herë dhe po e përsëris. Dhuna është e papranueshme. Përpara se të shpallte datën e re, presidenti Meta u takua me përfaqësues të disa ambasadave të vendeve kryesore në Tiranë, por duket se ai nuk ftoi përfaqësues të ambasadës amerikane ose asaj italiane. Në të kaluarën, presidenti Meta ka bërë kritika relativisht të ashpra ndaj komunitetit ndërkombëtar, duke u shprehur se nëse dikush kërkon zgjedhje njëpartiake, le të vënë në korën e veriut, apo se ai ka anuluar zgjedhjet në Shqipëri dhe jo në Amerikë apo në ndonjë vend tjetër. Si u përgjigjeni ju këtyre kritikave? How do you respond to such criticism? Well, again, ideally we Në kushte ideale, ne do të kishim dashur që në zgjedhje të merrnin pjesë si partitë e opozitës edhe të qeverisë. Këtë u bëm të qartë me forcë udhëheqësve të opozitës përpara se ata të vendosin të bojkotonin zgjedhjet. Është për të ardhur keq që vendosën ndryshe, por kjo nuk do të thotë që zgjedhjet nuk duhen zhvilluar. Pas zgjedhjeve do të ketë mundësi që të krijohet gjykata kushtetuese. Është plotësisht e mundur që gjykata të vendosë që zgjedhjet duhen përsëritur, por kjo i takon gjykatës ta vendosë dhe jo politikanëve të veçantë.
Local elections appear to be just one of... Zgjedhjet vendore janë vetëm shfaqja më e fundit e problemeve të thella politike të Shqipërisë. Çfarë do të ndodhë më një korrik? E kemi parë një situatë të tillë të përsëritet shpesh. Çfarë do të ndodhë pas një korrikut? Si mund të dalë Shqipëria nga ky batak? What is going to happen there after July 1st? How can they get out of this mess? Well, I think there's a couple of things that we would hope. Janë disa gjëra që ne shpresojmë të ndodhin pas një korrikut. E para është dialogu mes qeverisë dhe udhëheqësve të partive të opozitës për reformën elektorale. Ka një projekt të reformës elektorale që është në përputhje me rekomandimet e Odirit, dhe ne duam të shohim marrëveshje për procesin e ardhshëm të reformës elektorale, që të krijonte kushtet që zgjedhjet në të ardhmen të zhvillohen duke gëzuar mbështetje nga të gjithë në mënyrë transparente dhe me llogaridhënie. Duam që gjithë partitë të ripohojnë mbështetjen për reformën në drejtësi, që është thelbësore për aspiratat evropiane të Shqipërisë, dhe duam të shohim formimin e institucioneve të Shqipërisë, si gjykata kushtetuese, që do të lejonin një funksionim të qetë të proceseve demokratike në Shqipëri. A series of intercepted phone conversations between... Një seri telefonatash të përgjuara të zyrtarëve socialistë lënë të kuptohet se ata dyshohen për abuzim pushteti dhe mund të kenë shkelur edhe ligjet zgjedhore duke u bërë presion votuesve. Cili është komenti juaj për këtë? Do you have any comment on that? Sure. Those are serious allegations and they deserve to be investigated. Këto janë akuza serioze që duhet të hetohen. Ne do të mbështesim një hetim nga institucionet dhe autoritetet shqiptare, një hetim që është profesional, transparent, që të çon drejt një përfundimi. Këto janë akuza shumë serioze që kërkojnë hetime serioze. But these are absolutely serious allegations that require a serious investigation. And one last question. The socialist government of Prime Minister Rama... Qeveria socialiste e kryeministit Rama është përfshirë në disa skandale kohë të fundit, nuk dua t'i përmend ato një nga një, po. A mban ai përgjegjësi për gjendjen në të cilën është Shqipëria sot? Ai është tashmë në pushtet prej 6 vjetësh. He has been in power for 6 years. I think there's enough... Ka përgjegjësi të shumta për të gjithë politikanët që të pranojnë pjesën e tyre, por ajo që jemi të interesuar ne është rruga drejt së ardhmes së Shqipërisë. Mosmarrveshjet politike duhet të zgjidhen jo nga aktorët ndërkombëtar, apo nga forcat të jashtme që shkojnë atje për të zgjidhur mosmarrveshjet, apo luajtur rolin e arbitrit. Ato duhet të zgjidhen nga institucionet e Shqipërisë. Shqipëria është vendi i NATO-s, kandidat për në Bashkimin Evropian, është një partnere e rëndësishme për Shtetet e Bashkuara, dhe ne duam që Shqipëria dhe udhëheqësit shqiptar të mbajnë përgjegjësi për zgjidhjen e sfidave politike me të cilat ndeshet vendi. Zoti Palmer, ju faleminderit. Thank you for having me on the show. I appreciate the opportunity. Në Tiranë, Ambasada e Shteteve të Bashkuara të Amerikës i bëri thirrje gjithë udhëheqësve politikë, zyrtarëve të qeverisë, agjencive të sigurisë dhe qytetarëve shqiptar që të sigurohen që në zgjedhjet e 30 qershorit të zhvillohen në mënyrë të qetë dhe transparente. Dhuna nuk është një mënyrë legjitime të shprehurit politik, ata që përfshihen në akte dhune duhen hetuar me të gjithë fuqinë e ligjit, theksohet në deklaratë. Ambasada njoftoi se Shtetet e Bashkuara do të kenë ekipe vëzhguesish në qendrat e votimit dhe qendrat e numërimit në mbar Shqipërinë dhe do të mbështeten tek raporti OSB Odirit për të vlerësuar rregullsinë e votimit. Deklarata nxit udhëheqësit politik që pas zgjedhjeve të së dielës të rikthejnë vëmendjen e tyre në forcimin e institucioneve demokratike shqiptare dhe në zbatimin e ligjit, përfshirë këtu dhe në ecjen përpara me ngritjen e gjykatës kushtetuese të drejtuar nga gjykatës, të cilët e kanë kaluar vettingun. Deklarata e Ambasadës së Shteteve të Bashkuara në Shqipëri përfundon duke kujtuar se miratimi i reformës zgjedhore dhe zbatimi i reformës në drejtësi janë thelbësore për aspirantat europiane të Shqipërisë dhe ngritjen e demokracisë së fortë që i shërben të gjithë shqiptarëve. Ndërkohë, po sot presidenti Ilir Meta ripërsëriti se zgjedhjet vendore janë dekretuar në datën 13 tetor, ai ftoi qytetarët që t'i shmangen provokimeve të së dielës gjatë votimeve socialiste, siç dhe i cilësoi ai. OSB-ja dhe Bashkimi Evropian dolën gjithashtu me deklarata duke kërkuar që qytetarëve të krijojnë kushte të qeta. Presidenti i Shqipërisë Ilir Meta përsëriti sot se data kushtetuese për zgjedhjet vendore është 13 tetori dhe u kërkoi qytetarëve të shmangen këtë fundjavë provokimeve që sipas tij ju shërbejnë vetëm atyre që duan të legjitimojnë kapjen totale të shtetit dhe instalimin e një regjimi njëpartiak. Presidenti Meta tha në një mesazh për publikun se kryeministri Rama po këmbgul të zhvillojë votimet socialiste më 30 qershor, kur ata vetë do të votojnë dhe do të numërojnë, ndonse dekreti për mesin e tetorit është i qartë dhe i padiskutueshëm nga ana ligjore dhe kushtetuese.
Zoti Meta shtoi se zgjedhjet e fshehta, demokratike, të lira dhe të ndershme do të ketë vetëm në 13 tetor, ndërsa qytetarët duhet të shmangen provokimeve me qetësi dhe mençuri. Por ai kërkoi të respektohen dhe të mos ketë konfrontime me ata bashkëqytetarë që do të shkojnë në këto votime socialiste, siç i quajti ai. Konfrontimet e dhuna nuk i shërben Shqipërisë dhe së ardhmës së saj evropiane, mos u nervozoni nga provokimet që do t'ju bëhen për të çuar drejt dhunët, theksoi zoti Meta. Por diplomatët perëndimor kanë një tjetër këndvështrim për gjendjen në Shqipëri. Bashkimi Evropian dënoi sot dhunën në çdo formë dhe deklaroi se qytetarët shqiptar duhet të jenë në gjendje të ushtrojnë të drejtën e tyre për të votuar në mënyrë të rregullt dhe paqësore në votimet e 30 qershorit. Është përgjegjësia aktorëve politikë që të mos pengohen veprimtaritë e votimit. Çdo veprim i dhunshëm apo çdo formë nxitje dhune janë absolutisht politike, duhet të tregojnë përmbajtje dhe të shmangin retorikën provokuese, deklaroi Bashkimi Evropian. Më herët katër drejtuesit më të lartë të OSBE-s shprehen keqardhje për tensionin e vazhdueshëm politik në Shqipëri dhe dënuan sulmet e dhunshme ndaj organeve zgjedhore. Tani më shumë se kur është e domosdoshme që aktorët shqiptar të punojnë së bashku për të kaluar ngërçin aktual, të angazhohen në dialog pa parakushte dhe të sigurojnë që zgjedhjet e kësaj të diele të zhvillohen paqësisht, thuhet në deklaratën e OSBE-s. Ndërsa dy partitë më të mëdha politike vazhdojnë të jenë të angazhuar në veprimtari dhe deklarata pro dhe kundër zgjedhjeve të kësaj të diele. Për zërin e Amerikës. Në Shqipëri, kryeministri Edi Rama njoftoi shkarkimin e kryebashkiakut të VAU të Dejes Zef Hila, përfaqësuesi i Partisë Demokratike, pas ngjarjeve të dhunshme brëmba Molotov brenda Komisionit Zonal të Administrimit të Zgjedhjeve duke djegur materialet e votimit. Më herët shkarkimin e kryebashkiakut të VAU të Dejes e kishte paralajmëruar dhe ministri i Brendshëm Sander Leshaj. Sipas tij, opozita e cila mbrëm mohoi që në sulmin ndaj Komisionit Zonal të ishin për njerëzit e saj, po përpiqet që të lajë duart nga aksioni kriminal i militantëve të saj. Policia njoftoi para arrestimin e të paktën 14 personave që sipas saj dyshohet jenë përfshirë në sulmin e mbrëmshëm. Mes të arrestuarve ishte edhe nënkryetari i Bashkisë VAU të Dejes dhe disa punonjës të këtij institucioni. Ndërkohë që mes personave të shpallur në kërkim nga policia janë dhe djali i vllajt të kryebashkiakut Hila. I pyetur nga Zëri i Amerikës, kryetari i Bashkisë VAU të Dejes, Zef Hila, tha se nuk ishte asnjë njoftim zyrtar i pranishëm në protestën e natës kaluar në KZZ-n e Bushatit, duke shtuar se distancohet nga çdo akt të dhune. Protesta e mbrëmshme, shtoi ai, është organizuar nga Aleanca Qytetare për Demokraci dhe Dega e Partisë Demokratike. Po sot drejtuesit e lartë të Partisë Demokratike ripërsëritën qëndrimin se militantët e saj nuk qëndron pas djegjes së KZZ-s së VAU të Dejes dhe se gjitha, sipas kryetarit të Partisë Demokratike Lulzim Basha, ka qenë një skenar i organizuar nga kryeministri Edi Rama. Zoti Basha tha gjithashtu se shkarkimi i kryetarit të VAU të Dejes është i paligjshëm dhe dhunim i kushtetutës, siç dhe u shpreh ai. Samir Pishti, një nga veprimtarët e njohur të komunitetit shqiptaro-amerikan, i tha Zërit Amerikës se kriza aktuale politike në Shqipëri ka një natyrë artificiale. Zoti Repishti tha gjatë një interviste se dhunës i duhet thënë jo, sepse ajo nuk ka vend në një shoqëri të qytetëruar. Veprimtari i njohur i komunitetit shqiptaro-amerikan shprehu gjithashtu pikpamjen e tij se data e zgjedhjeve vendore të 30 qershorit mund të ishte shtyrë. Me zotin Repishti bizetoi kolegu ynë Ilir Ekonomi. Kjo krizë ka karakter artificial, për mendimin tim, është rezultati i konfrontimeve të vazhdueshme ndërpartijake, betejën e tyre për sri për pushtet. Në filozofinë politike shqiptare, pushtet do të thotë pushtet absolut, nuk ka gjë tjetër. Atëherë cila është dilema, është Partia Socialiste, është bashkëngimtare e Partisë Punës Shqipërisë, reklamon pushtetin që e humbi në vitin 90. Partia Demokratike, që është viktimë e Partisë Punës Shqipërisë, reklamon pushtetin që i takon si kundërshtar të komunizmit. Ky problem do të ishte zgjidhur me kohë, me zgjedhje të lira, që nuk ngjau. Zgjedhjet të akuzuar si të vjedhura, vendi u zhyt në arbitraritet, në korrupsion. Parlamenti u kthye në agjencitë ekzekutivit, gjykatat u korruptuan, sot kemi gjykatën kushtetuese vetëm me një anëtar që duhet të ishin 11. Shumë njerëz janë të hutuar, nuk e dinë se si do të jetë e ardhmja. Të tjerë e shohin zgjidhjen të dhuna. Çfarë mesazhi keni ju për këta njerëz? Në të drejtën edhe unë jam i hutuar. Nuk e kuptoj pse po krijohen këtë situatë.
Po e para gjë që kam të thënë është jo dhunë. Unë kam shumë frikë nga dhuna. Dhuna nuk ka vend një shoqëni që nume pikë. Zotëre Pishti, ç'mendoni për qëndrimet dhe komentet e ndërkombëtarëve lidhur me këtë krizë? Shumë me rëndësi. Edhe kjo është një ejmet e madhe që e po përsëritet në Shqipëri. Është krijuar mentalitetin në kohën e komunizmit, se ne s'kemi nevojë për botën e jashtme, se ne i bëjmë që gjithë është e vërtet. A përsa i përket ndërhyrjes që të dashurve të qeverisë amerikane, unë me keqare e them, por nuk e aprovoj. Nuk besoj se është e thjeshtë sa të merret një vendim që të mahen votimet me 30 qershor, sepse kështu ka thënë kryeministri. Kërkesa për ndryshimin e datës votimeve që ka bërë presidenti i Republikës, për mendimin tim, është logjike. Edhe nuk do t'i kushtonte asnjë partisë socialiste sikur ta ndryshonte këtë datë. Doktore Pishti, shumë faleminderit. Faleminderit. Irani pritet të jetë një nga temat kryesore të takimit të G20-s, ku udhëheqësit e vendeve të industrializuara takohen sot dhe nesër në takimin e përvitshëm të tyre, ndërkohë diplomatët amerikanë dhe iranianë u takuan me homologët europianë në një përpjekje për gjetur një zgjidhje politike për krizën që lindi pasi Shtetet e Bashkuara braktisën marrëveshje ndërkombëtare bërthamore të vitit 2015 me Iranin. Tensionet amerikane me Iranin po ashtu trajtuan në takimin e NATO-s në Belgjik që u mbajt një ditë më parë. Ministrat e mbrojtjes dhe vendimtare në NATO zhvilluan një takim 2 ditor në Bruksel për të trajtuar çështjet themelore të sigurisë, përfshi kërstimin bërthamor nga Irani. Shefi amerikan i mbrojtjes në detyrë, Mark Esper, tha se regjimi ka mbjell kaos dhe konflikt në linjën e mesme për 40 vjet dhe duhet të ndalet. Veprimet armiqësore të Iranit janë një problem ndërkombëtar dhe prekin të gjitha vendet. Këtu përfshihen qëllimet e tyre bërthamore, programin e rritje raketave balistike, mbështetja për terrorizmin ndërkombëtar dhe sulme ndaj lundrimit të lirë në detin Arabis, ngushticën e Hormuzit dhe gjerën e Omanit dhe hapësirën ajrore ndërkombëtare javën e kaluar. Tensionet me Shtetet e Bashkuara dhe Iranit u përshkallëzuan javën e shkuar pasi Irani rrëzoi një dron amerikan, duke thënë se shkeli hapësirën ajrore. Washingtoni mohon akuzat, duke thënë se nuk dëshiron luftë me Iranin. Shtetet e Bashkuara në mënyrë të qartë kanë deklaruar se nuk duan luftë, duke thënë se janë të gatshëm të bisedojnë me Iranin pa parakushte. Mesazhi nga aleatët është se ne mbështesim përpjekjet për të ulur tensionet, por të shmangur llogaritjet e gabuara, incidentet, aksidentet dhe sidomos situatat që mund të dalin jashtë kontrollit dhe mund të krijojnë një gjendje mjaft të rrezikshme. Në vend të reagimit ushtarak, Washingtoni përdori sanksionet ekonomike ndaj Iranit. I jemi përkushtuar politikës për presion maksimal ekonomik sepse po funksionon, po pengon të ardhurat në nivele historike për regjimin, lidhjet e tyre në mbar rajonin po dëmtohen financiarisht. Udhëheqësit iranian kanë reaguar me zemrim ndaj sanksioneve që kanë dëmtuar ekonominë e tyre, duke i quajtur akte lufte. Ata po përdorin fuqinë e tyre ekonomike, po vënë sanksionet si një lloj arme, po përballemi me një koncept shumë të ri, armatimi i dollarit. Ata përdorin dollarin si një armë për të imponuar vizionin e tyre, politikat e tyre ndaj vendeve dhe kjo duhet të ndalet. Një luftë me Iranin nuk ka mbështetje as brenda dhe as jashtë vendit. Presidenti francez e bëri këtë qartë në të mbërritur në Osaka. Duhet të arrijmë uljen e tensioneve me Iranin dhe të vazhdojmë politikën e sigurisë në gadishullin korean. Ligjvendësit amerikan po shqyrtojnë një legjislacion që do të kërkonte miratimin e Kongresit për një sulm ushtarak ndaj Iranit. Ishte në presidenti amerikan Joe Biden, ishte në mesin e 10 kandidatëve presidencial demokratë të cilët debatuan mbrëm në Florida. Ky është grupi i dytë i kandidatëve demokratë të cilët përballen me njëri tjetrin. Ata shpesh kritikuan presidentin Donald Trump, por nuk nguruan të kritikojnë dhe njëri tjetrin. Do të ndjekim tani një përmbledhje të debatit të mbrëmshëm. Në skenën e debatit që u mbajt mbrëmjen e së njëjtës në Miami të Floridës, grupi i dytë i 10 pretendentëve të tjerë demokrat për president
morën pjesë në një debat televiziv të organizuar nga rrjeti NBC. Ishën presidenti Joe Biden, kryesuesi i tanishëm i anketave të demokratëve, e tha qartë arsyeën e kandidimit të tij. Po kandidoj për të udhëhequr këtë vend, sepse mendoj se është e rëndësishme që të rikthejmë shpirtin e kombit tonë. Ky president e ka dëmtuar atë. Ai është presidenti i vetëm në historinë tonë që ka barazuar racistët dhe supremacistët e bardhë me njerëzit e zakonshëm dhe të mirë. Zoti Biden qëndronte pranë senatorit të Vermontit Bernie Sanders, i cili vjen i dyti në anketa. Senatori Sanders argumentoi se problemet e vendit janë shumë më të thella se sa thjesht mposhtja e presidentit Trump. Asgjë nuk do të ndryshojë nëse nuk kemi guximin për të kundërvënë Wall Streetit, industrisë së sigurimeve, industrisë farmaceutike, kompleksit industrial ushtarak dhe industrisë së karburanteve fosile. Gjatë debatit 2 orësh, zoti Biden u vu her pas herë Kamala Harris e sulmoi zotin Biden për përpjekjet e tij në të kaluarën për të gjetur gjuhë të përbashkët me senator me pikpamje raciste dhe për kundërshtimin për të vendosur sistemin e detyruar të autobusëve për integrimin në shkolla. Që e ndërtuan karrierën e tyre mbindare tracore në këtë vend, tha zonja Harris. Zoti Biden dha një përgjigje pasionante, duke përmendur rastet kur ai kishte mbrojtur të drejtat kur president ishte për herë të parë një afrikano-amerikan, Barack Obama. Unë kandidova pikërisht për të drejtat civile. Vazhdoj të mendoj se duhet të bëjmë ndryshime thelbësore tek të drejtat civile dhe ato nuk përbëjnë vetëm afrikano-amerikanët, por edhe komunitetin LGBTQ. Joseph Biden dhe Bernie Sanders janë të dy në të 70-tat dhe ndarja mes brezave brenda Partisë Demokrate u shfaq qartë kur zëvendësi i Kalifornisë Eric Swalwell e sfidoi drejt për drejt zotin Biden. Isha 6 vjeç kur një kandidat presidencial erdhi në Konventën Demokratike të Kalifornisë dhe tha: "Është koha për ta kaluar pishtarin tek një brez i ri amerikanësh." Ky kandidat ishte atëherë senatori Joe Biden. Ai pati të drejtë kur tha se ishte koha për të kaluar pishtarin tek një brez i ri amerikanësh 32 vjet më parë. Kjo mbetet aktuale edhe sot. Një tjetër demokrat i ri, i cili po ngrihet në anketa, është kryetari i bashkisë South Bendit të Indianës, Pete Buttigieg. Sikurse pjesëmarrës të tjerë në debat, ai kritikoi qasjen e administratës Trump ndaj imigracionit. Është hipokrizi. Për një parti që e lidh veten me fenë krishterë të thuar se është diçka normale ndarja e familjeve nga agjentët federal, që Perëndia do të lejonte mbylljen e fëmijëve në kafaze, me këtë bien të gjitha pretendimet për të përdorur gjuhën fetare. Në debatin e së njëjtës morën pjesë edhe senatori i Colorados Michael Bennet, ish-guvernatori i Colorados John Hickenlooper, senatorja e New Yorkut Kirsten Gillibrand, autorja Marianne Williamson dhe biznesmeni Andrew Yang. Demokratët do ta kenë debatin e tyre të dytë presidencial në fund të korrikut. Të nderuar televizionistë, ishte gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ. Ju mund ta shihni dhe do ta keni të plot në faqen tonë të internetit ose edhe në Facebook. Ndërkohë kemi përfunduar edicionin informativ. Ju falenderoj që na ndoqët. Natën e mirë.
جانا امر باش نمشيو نهاجموا على هذه القريه كما راسنا مع مدنيين